Mirë mëngjes të gjithëve të dashur miq, mirë se erdhët në Villa 24, koha për të nisur transmetimin tonë të përditshëm të drejtë për drejt në News 24, duke ju uruar të gjithëve një javë sa më të mbarë, është e hënë, dhe ne së bashku qëndrojmë çdo ditë të javës, të nisim tani dhe jemi me ju deri rreth orës 11 edhe këtë paradite. Do ta nisim me horoskopin e ditës së sotme. Pesë shkurti, çfarë thotë sipas yjeve? Dashi, po ndjeni të bllokuar, ndoshta ju ndjeni sikur punëdhënësit tuaj nuk e vlerësojnë plotësisht punën që po bëni. Ndoshta ndodheni në një situatë shumë të kufizuar. Ju duhet të jeni në një pozicion në të cilin mund të zgjasni krahët dhe të fluturoni. Demi, ju keni një ndjenjë të rinovuar drejtimi. Ju keni më shumë forcë se zakonisht. Po bëni ndryshime të rëndësishme intelektuale dhe shpirtërore. Këto ndryshime personale u lehtësojnë diçka të re në punën tuaj. Kjo është një kohë që ju të ngjiteni lart. Binjakët, pranojeni me hijeshi të gjitha ndryshimet. Ju jeni në një pozicion shumë harmonik tani, kështu që përfitoni nga kjo kohë. Universi po mbështet përpjekjet tuaja. Qëndroni të ekuilibruar pavarësisht nga transformimi i jashtëzakonshëm rreth jush. Kjo është një kohë shumë emocionuese. Gaforia, siguroni që po ndiqni ëndrat tuaja. Mbani një frymë shpresëdhënëse se me të vërtetë do të arrini ato që keni synuar të arrini në këtë jetë. Ju jeni duke kërkuar të arrini për një yll të ndritshëm, yllin tuaj personal të fatit. Përqafojeni këtë ëndër, jetojeni atë. Luani, tani është koha që ju të reflektoni dhe të shikoni të kaluarën. Gjatë kësaj kohe reflektimi, do të gjeni njohuri të rëndësishme që do t'ju ndihmojnë të lundroni nëpër ujërat e pasigurta të së ardhmes. Ju mund t'ju duhet të akordoni të tjerët gjatë këtij procesi. Virgjëresha, ju jeni në gjendje të merrni një vlerësim të madh ose çmim. Pranojeni me mirënjohje dhe besim. Trajtojeni veten me një festë të vogël nëse është e mundur. Ju keni arritur një moment historik të rëndësishëm, mos keni frikë ta tregoni. Peshorja, jepini vetes ritëm. Në këtë kohë ka një bollok të jashtëzakonshëm në ajër, por nëse e kapeni shumë pas tij, do të përfundoni duke e djegur veten. Në vend të kësaj, duhet të lëvizni ngadalë dhe me kujdes. Mos e teproni me veten, ju jeni në një pozicion të mirë. Akrepi, perceptimi juaj është mjaft i prerë. Ju jeni në gjendje të shihni gjëra që të tjerët nuk mund t'i shohin. Kjo ju jep një avantazh të jashtëzakonshëm ndaj shumicës së të gjithëve rreth jush. Ndërsa lëvizni gjatë gjithë ditës, mblidhni ngadalë dhe në heshtje fakte dhe informacione përkatëse. Shigjetari, ju keni një mision të rëndësishëm në jetë. Puna që jeni të destinuar të kryeni është mjaft domethënëse. Apo bëni vërtet çmos për të punuar drejt këtij qëllimi të rëndësishëm, qëndroni jashtë biznesit të njerëzve të tjerë në mënyrë që të përqendroheni tek vetja juaj. Britsjapi, tani për tani, ju po luani rolin e mësuesit dhe atë të studentit. Ju po mblidhni informacione të rëndësishme nga ata që janë më të mençur se ju. Në të njëjtën kohë, duhet të ndiheni të lirë t'ua kaloni njohuritë tuaja të tjerëve për t'i ndihmuar ata të rriten. Ujori, një ndjenjë bllokimi po ju rrezon në tokë. Ndoshta ju ndjeni sikur nuk po arrini asgjë. Sot është dita për të dalë nga ky pozicion i vështirë. Lëvizni me besim dhe përqafoni të vërtetën e situatës. Shikoni brenda vetes për përgjigje. Peshqit, një ide e mirë po krijohet brenda jush. Kushtojini vëmendje kësaj ideje të re ose ideve që ju vinë sot. Do të vloni me mënyra të reja për të përballuar situatat e vjetra. Përqafoni këto koncepte të reja. Hiqni dorë nga metodologjia e vjetër.